Rekomandimi i Komitetit e ekspertëve të shëndetësisë për të aplikuar dozën e 4 përforcuese të vaksinës kundër COVID-19 ka gjetur përgjigje të shpejtë nga disa kategori të popullatës. Mjekja e qendrës shëndetësore numër 10 thotë se në një ditë regjistrohen mesatarisht 5 deri në 6 kërkesa nga moshat e treta dhe të sëmurët kronik. Por gjithsesi, këto ditë ne kemi pasur një rritje të kërkesës domos në moshën e 3 dhe kryesisht, themi 5-6 pacientë në ditë na kanë telefonuar për të na pyetur nëse u takon apo jo për të bërë dozën e 4-të. Janë pacientë janë mes sëmundje bashkëqyruese dhe mes sëmundje kronike. Sipas mjekes Nazaj, interesi i lartë për vaksinim është shfaqur edhe tek fëmijët mbi 12 vjeç. Me sëmundje bashkëshoqëruese. Pikërisht, më shumë pacientët që kanë pasur sëmundje shoqëruese dhe një lodhje të imunitetit. Na del ne si mjek familje të tyre bazuar dhe në punën e koordinatorëve që punojnë për të sensibilizuar dhe për të rekomanduar aplikimin e vaksinës. Pandemia ende nuk ka mbaruar, ndaj mjekja apelon për vaksinim për të mbrojtur. Koma nuk mund të themi që sëmundja është larguar apo ka ikur ashtu si shumë persona mendojnë duke qenë se shohin që numri i të infektuarve është në rënje. Pikërisht është vaksina që duhet të bëjnë punën që po bëjnë punën e tyre në kalimin e këtyre sëmundjeve në situata të lehta. Deri më tani janë kryer në total më shumë se 2.8 milion vaksinime anti-Covid në të gjithë Shqipërinë.